Kryeministri Rama deklaron në mediat italiane se nuk e ndalon askush të mbrojë Shqipërinë. Si pjesë të reagimit të tij për emisionin Reporter Rai 3, ai sfidoi autorin e tij për t'u përballur live në studio. Opozita këmbgul në rikthimin e koalicioneve para zgjedhore si pas modelit të para vitit 2020. Demokratët akuzojnë majorancën se po e pengon në emigrantët që të votojnë dhe shprehen kundër sistemit me primë. Projekti i studios amerikane Stephen Hall u shpall fitues për Expo Albania, një vend i posaçëm për panajiret. Kryeministri Rama e quajti një prej gjërave që Shqipëria ka më shumë nevojë. Interes për këtë projekt shfaqen 60 studio projektuese. Boom turistik edhe për muajin mars. Instituti i Statistikave raporton se 1.15 milion të huaj e vizituan Shqipërinë gjatë muajit shkuar, që ka shënon një rritje me 35.9%. Vendin e parë mbajnë turistët nga Europa. Maqedonia e Veriut do ta zgjidhë presidentin e ri në balotazhin e 8 majit në një garë mes Gordana Davkovës dhe Stevo Pendarovskit. Bujar Osmani doli i treti. Opozita e Kosovës akuzon Kurtin se përçau shqiptarët duke i lënë jashtë balotazhit. Presidenti francez Emmanuel Macron shkundë bashkimin Europian dhe i kërkon të shkëputet nga vasalitetin dhe shteteve të bashkuara. Shefi Elizez deklaron se është koha që Europianët të marrin në dorë fatin e tyre. Kupa e kampionatit Europian të futbolit ndalet në stadiumin olimpik të Berlinit si pjesë e turit saj në qytetet kryesore të Gjermanisë, teksa Europiani po afron policia Gjermane pajiset me sisteme antidron për të garantuar sigurinë. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne përnisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Kryeministri Edi Rama ka sfiduar publikisht drejtuesin e emisionit të Report në Rai 3 Ranucci me një përballje direkte televizive. Ai thotë se është i gatshëm të shkojë në emision dhe të përballet me të për të vërtetat. Kryeministri Edi Rama nuk po dorëzohet. Ai ka vijuar edhe sot replikat virtuale me moderatorin e emisionit Report në Rai 3. Gjatë interviste për një televizion shqiptar, Sigfrid Ranucci tha se do të ishte më mirë që Edi Rama ta kontaktonte direkt atë dhe jo drejtorin e Rajt, pasi këto mënyra sipas tij ngjajnë me ato që përdorin në Kremlin. Në një postim drejtuar Ranuccit, Rama i shpjegon se nuk ka besim të kontaktoj me të pa dëshmitar nisur nga deformimi që i ka bërë si pas ti fakteve që janë përfshirë në dokumentarin e transmituar në emisionin e ti. Ja ku jam në kontakt drejt për drejt me ju, por para syve të gjithve sepse nuk kam guxim të komunikoj me ju pa dëshmitar. Unë kam për detyrë të ngulmoj për të nderuar të vërtetën e nëpërkëmbur nga ai program brutal dhe të mos dorëzohem në mbrojtjen e Shqipërisë dhe institucioneve të saj, duke përfshirë edhe rolin e saj në marrëveshjen dypalëshe me Italinë. Edhe nëse programi juaj ka çdo të drejtë të kritikojë duke bombarduar qeverinë e vendit të tij, ai nuk ka të drejtë ta bëj këtë duke njollosur vendin tim dhe fjalën shqiptar me shpifje. Kryeministri shqiptar shpreh keqardhjen dhe për krahasimin e telefonatës së tij me drejtuesin e Rajt me ndërhyrjet e Kremlinit. Në respekt të viktimave të Kremlinit, nuk do ta krahasoja kaq lehtë poloniumin e përdorur për të censuruar me vdekje opozitarët e pakëndshëm me një ndërhyrje telefonike të ardhur pas një censure. Kryeministri shpreh gatishmërinë për të qenë live në emision Report për të thënë të vërtetat e tij. Në çdo rast tani jam unë që pres një telefonat për ju, duke u siguruar se do të më gjeni shumë të disponueshëm për të dakordsuar përballjen tonë publike drejt për drejt dhe pa pengje, gënjeshtër pas gënjeshtre, të vërtet pas të vërtete. Ranucci ka lajmëruar se këtë të diel do të transmetohet pjesa e dytë e investigimit për marrëveshjen Shqipëri-Itali për emigrantët. Në dy intervista të ndryshme të dhënë për gazetat italiane Il Giornale dhe La Stampa, kryeministri Edi Rama ka theksuar se askush nuk mund të ndaloj që të mbrojë Shqipërinë nga akuzat që i bëhen. Kreu i qeverisë është shprehur se telefonata për drejtuesin e Rajt pas emisionit të Report nuk është një krim dhe se e ka bërë këtë për të sqaruar qëndrimin e qeverisë shqiptare që ishte cënuar në emision.
nëse kam diçka për të sqaruar, unë e sqaroj personalisht dhe këtu nuk besoj se ka diçka të gabuar, ka thënë Rama për Lastampën. Kreu i qeverisë shqiptare thot për mediat e njohura italiane se sulmet ndaj Shqipërisë po bëhen për qëllime politike të brendshme të politikës italiane. Rama përsërit se emisioni Report në Rai 3 ka thënë gënjeshtra me qëllime të këqija. Ndalemi tek grupi parlamentari i Partisë Demokratike, i cili ka paraqitur një kërkesë për interpelancë urgjente me kryeministrin Rama mbi reportazhin e emisionit të Report të Rai 3. Demokratët thonë se investigimi flet për lidhjet forta të krimit të organizuar me qeverisjen e Edi Ramës. Në kërkesë thuhet se ajo vjen pas një mbledhje që sipas tyre ka patur komisioni përgjegjës në Senatin italian për ndërhyrjet e Ramës në shkeljet lirisë së shtypit dhe pavarësisë gazetarisë italiane. Mbetemi përsëri me kryeministrin Edi Rama, i cili ka reaguar pas lajmit se SPAK nuk pranoi kallëzimin e vllajit të tij ndaj kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. SPAK vlerësoi se nuk mund të pranonte kallëzimin e Olci Ramës për shpifje ndaj Bardhit, pasi Bardhi nuk e kishte kallëzuar atë. Kryeministri Rama thotë se kallëzimi nuk është bërë, por u është shitur italianëve si sapun për djath, të cilve letrat e kallëzimit inekzistent të uluritur në parlament u janë ofruar si akte gjyqësore për të sulmuar Shqipërinë me duart e të huajve. Ky soi shqiposh ka që në vitin 1912 që nuk le poshtërsi sa jes hile e gënjeshtër pa nxjerrë jashtë kufive të këtij vendi, po kjo historia e kallëzimit të pakallëzuar për t'i shpëtuar rrezikut të dënimit për kallëzim të rrem është një nivel i ri i pafytyrësisë kësaj publikut shqiptar, se palo burra që hedhin gurin e fshehin dorën ka parë plot kjo tokë, por soi burri që të ngrej dorën sikur ka hedhur gurin duke u hakryer si të kishte vrarë 7 zogj me atë gur që s'pas ka ekzistuar fare, nuk na kishin zënë akoma syt, thot kryeministri në reagimin e tij. A i thekson se s'ka shans që kjo gënjeshtër me fustan të shkurtër të mbetet pa dalë culak faqe shqiptarve, si që po dalin shpejt e shpejt culak faqe italianve dhe gënjeshtrat që ky soi shqiposh pa dhe ja dha autorve të ati emisioni skandalos për të këthyre në Itali i kohën e vdekur kur Shqipëria ishte vëndizi dhe shqiptarët ishin delet e zeza të Europës. Ta arroj kushe të nton, ajo kohë nuk thehet më se Shqipëris dhe shqiptarve su drejtojt do të më askush si të ishin një tim pa identitet e pagoj e mbyllë reagimin e ti kryeministri. Opozita këmgull në rikthimin e koalicioneve parazgjedhore si pas modelit që ishte para ndryshimeve kushtetuese të vitit 2020. Në një dalje për mediat, përfaqësuesit demokrat akuzojnë majorancën se qëllimisht po bëhet penges për votimin e emigrantëve. Diskutimet mes shumicës dhe opozitës për reformën zgjedhore po vijojnë në mekanizmin e emërtuar grupi i dialogut. Për përfaqësuesit demokratë kanë parë të nevojshme të dalin në një konferencë për t'i thënë publikisht kërkesat e tyre. E para dhe pa negociueshme është kërkesa e rikthimit të koalicioneve në formën që ishte përpara ndryshimeve kushtetuese të 2020-s. Pra zgjedhësit të kenë të drejtën të përzgjedhin brenda një koalicioni partinë që duan ata. Por në një intervistë për televizionin Klan, javën e shkuar, Damian Gjiknuri duke artikuluar qëndrimin e prerë të shumicës, nuk las një shtek që kjo kërkesë do të pranohet. Formulimi i koalicionit nuk ndikon as pak në pavarësinë e palëve në zgjedhje. Bylyk Bashi kërkon që të rikthehet marrëveshja e 5 qershorit 2020. Ai kërkon po ashtu sanksione më të ashpra për shitblerjen e votës, edhe pse vetë pohon se nuk është problem ligji në vetvete, se sa fakti që sipas ti, SPAK-u nuk po heton. Ne SPAK-u nuk i besojmë SPAK. Ne SPAK-ut po i kërkojmë zbatoj ligjin. Edhe për këtë çështje socialistët nuk duken shumë të interesuar për ta pranuar, siç nuk shprehin interes për ta bërë votimin të detyrueshëm, siç kërkon opozita. Votimi tjetër i detyrueshëm? Por edhe vetë demokratët nuk duket se kanë gatishmëri të pranojnë ndonjë propozim të Partisë Socialiste, edhe pse vetë vendosin kushte të panegocueshme. Kërkon primin? Po për çfarë kërkon primin? Për të shpallë mbret Edi Rama? Demokratët besojnë se vota e emigrantëve mund të bëhet realitet që në zgjedhjet e 2025-s, ndërsa akuzojnë socialistët se nuk e duan këtë, pasi më shumë se gjysma e popullatës, sipas tyre, ka ikur jashtë për shkak të keqqeverisjes. Ne dim shumë mirë që censusi ka prodhuar të dhëna dramatike, por që Partia Socialiste i fsheh.
Pavarësisht qëndrimeve publike, ekspertët e të dy palëve po punojnë mbi propozimet e tyre dhe rekomandimet e OSBE Odirit. Projekti i studios amerikane Stephen Hall u shpallë një projekt fitues për Expo Albania, një vend i posaçëm për panajiret që do të ngrihet në periferitë kryeqytetit. Kryeministri Edi Rama e quajti këtë projekt një prej gjërave që Shqipëria ka më shumë nevojë. Studio arkitektëve amerikan Stephen Hall është fituesja e konkursit ndërkombëtar për projektin Expo Albania. E përzgjedhur mes 60 konkurrentëve në garë, kjo studio me prestigj ndërkombëtar në botën e arkitekturës bashkohore do të realizojë qendrën multifunksionale për panajire që do të ngrihet në zonën e Farkës në Tiranë, një zonë ushtarake dikur që përdorej si fushë stërvitje pranë bazës ajrore të forcave të armatosura. Projekti fitues është ideuar me një formë të çrregullt për të shtrirë më mirë me natyrën përreth, ndërsa në brendësi do të ketë hapësira të ndara për panajire, nga ato për verën dhe agroturizmin deri tek automjetet, inteligjencë artificiale dhe koncertet për rinin. Kryeministri Rama, i cili ishte pjesë e jurist, tha se kjo qendër do të shërbejë jo vetëm për panajire, por edhe për zhvillimin e evenimenteve ndërkombëtare. Për ne ky është vërtet një moment mjaft i mirëseardhur për të ngritur këtë qendër ekspozimi ku mund të ndodhin të gjitha ato organizime që mund zhvillohen vetëm në këtë lloj hapësire, në këtë lloj vendi. Kjo është saktësisht një nga ato shumë gjëra për të cilat Shqipëria ka nevojë në mënyrë që të ecë përpara dhe të rrisë stekën e ambicies së saj. Krahas fituese Stephen Hall në fazën finale projektet për Expo Albania i prezantuan dhe 4 studio prestigjioze, mes të cilave ajo amerikane Jenny Gang, studio gjermane Kyn Malvezi, skuadra belge Office KGDV, si dhe studio italiane Stefano Boerit. Edhe muaj mars ka shënuar një bum vizitorësh në vendin tonë, si pas Instat. Numri turistëve është rritur me 47%, ku pjesa dërmuese e tyre janë shtetas europian. Vetëm për muajin mars në territorin shqiptar kanë hyrë 1.15 milion vizitorë me një rritje në masën 35.9% krahasuar me marsin e vitit 2023. Instituti i Statistikave raporton se nga ky numër 565.000 rezultojnë shtetas të huaj duke pësuar një rritje me të paktën 47%. Nga ana tjetër, edhe numri i qytetarëve shqiptarë të huaj që kanë zgjedhur të largohen nga vendi regjistron një rritje me 39.6%. Teksa Instat për llogarit 1.175.710 dalja nga territori i vendit. Sa i takon gjeografisë apo origjinës së shtetasve të huaj që kanë vizituar vendin, rajoni me numrin më të lartë të hyrjeve të tyre kryesohet nga Evropa me 539.068 shtetas, pasuar nga Amerika dhe Azia Lindore e Paqësore, përkatësisht me 14.267 dhe 5.254 shtetas. Këta qytetarë kanë deklaruar edhe arsyet e vizitave të tyre në vendin tonë, ku kanë shënuar rritje vizitat për qëllime personale, turistike dhe arsye biznesi. Vjojnë mediat e huaja të bëjnë publicitet mjaft të madhë turizmit të shqiptar, ka qenë radha e britanikës Daily Record. Kostot e pushimeve vazhdojnë të rriten, ndërsa shumë njerëz kanë hequr dorë nga planifikimi i tyre, por nuk ka pse të ndodhë kështu sepse ka ende shumë vende me diell për të vizituar që nuk rëndojnë xhepat tuaj. Kështu e nis artikullin në revista skoceze Daily Record, që i sugjeron lexuesve Shqipërinë për të pushuar. Specifikon plazhet e Ksamilit me rër të bardhë dhe ujë kristal, të njëjtë si në Greqi. Veç Rivierës, flet edhe për zonat historike të mbrojtura nga UNESCO, ku veçon parkun e Butrintit. Sarandën e quajnë kryeqytetin jo zyrtar të Rivierës, ndërsa lexuesit e saj i informon se tashmë në Shqipëri mund të vihet me fluturim direkt që nuk zgjat më shumë se 3 orë, ose një tjetër mënyrë është ndalimi në Korfuz dhe më pas në Traget, për 30 minuta jeni në brigjet shqiptare. Shqipëria është një vend që mund të bëni pushime të bukura dhe ekonomike. Për Daily Record mund të gjenden apartamente buz plazhit që kushtojnë 434 pound për një javë për 4 persona. Është ekstraduar nga Anglia drejt Shqipërisë Donald Hoxha. Personi që shihnin në foto është Donald Hoxha, i ekstraduar nga Mbretëria e Bashkuar pasi akuzohet si një nga personat që morën pjesë në vrasjen e ish agentit antidrogës Roland Recepi, ngjarje e regjistruar në Elbasan në 2009. Për 34 vjeçarin, gjykata e këtij qyteti kishte caktuar masën e sigurisë, arrest me burg më 21 janar të këtij viti.
Vendim ky që vuri në lëvizje Interpol Tiranën që e lokalizoi atë në Angli. Sipas hetimeve të prokurorisë, Hoxha në bashkëpunim me persona të tjerë kanë vrarë efektivin e policisë Recepi. Prokuroria administroi informacione, mes të cilave se ekzekutimi kishte ndodhur pasi Roland Recepi kishte tentuar të prishte vendngjarjen e vrasjes Sokol Çapjes në 2005-ën dhe kishte ndihmuar autorët të largoheshin nga Elbasani. Për vrasjen e Roland Recepi deri tani janë dënuar Marius Tafa dhe Armando Llakaj. Lidhur me operacionin e ekstradimit reagoi dhe ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili tha se Interpol Tirana po punon çdo ditë për lokalizimin e personave të përfshirë në ngjarje kriminale që i fshihen drejtësisë. Vetëm pak orë pasi la qelin e burgut të Fushkrujës për shkak se ishte mes emrave që fitoi lirinë nga ligji i amnistisë, Sokol Sinomati është arrestuar përsëri nga policia. 46 vjeçari nga Vlora, i njohur dhe me nofkën Buzderi, u vënë pranga pasi gjykata e Milanos e ka dënuar atë me 12 vite e 5 muaj burg për veprat penale, organizatë kriminale dhe trafik ilegal të emigrantëve. Ai është babai i Gzim Sinomatit që u vra me snajper në janar të këtij viti në Vlorë. Ngjarje kjo e mbetur ende pa autor. Flasim për zgjedhjet që u zhvilluan në Maqedoninë e Veriut, kështu kandidatja e opozitës Gordana Dabkova fitoi binqëm me 2% e votave ndaj presidentit aktual, i cili garonte edhe ai Stevo Pendarovski. Në ky është pra rezultati i raundit të parë, raundi i dytë do të zhvillohet në datën 8 maj. Për sa i takon në shqiptarëve, natyrisht ata kanë akuzuar kryeministrin e Kosovës se i përçau, sepse po mos ishin përçar, një shqiptar do të ishte në balotazh. Edhe pse zgjedhjet e 24 prillit për presidentin e ri të Maqedonisë së Veriut sollën një rezultat surprizues, emri i ri kreu të shtetit do të vendoset në raundin e dytë të zgjedhjeve. Në balotazhin e 8 maj do të përballen dy kandidatët, Stevo Pendarovski nga e majta, LSDM dhe kandidatja e opozitës Gordana Siljanovska Davkova, e cila u rendite para në zgjedhje. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, Davkova fitoi 40.23% të votave, ose thon ndryshe 362.682 vota. Stevo Pendarovski nga Lidhja Socialdemokrate në pushtet fitoi 19.97% të votave, ose 180.306 vota. Vetë kandidati i opozitës Davkova u shpreh surprizuar nga rezultati. Jam krenar për të gjithë, në radhë të parë jam krenar për qytetarët, jo vetëm ata që kanë votuar, por edhe për të gjithë të tjerët dhe posaçërisht jam krenar për anëtarët e VMRO-s dëpëmënes. As presidentin në detyrë Stevo Pendarovski nuk e priste këtë diferencë votash. Vlerësimi i përgjithshëm i raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale, të paktën nga këndvështrimi im, është se rezultatet nuk janë ato që prisnim. Kandidati shqiptar Bujar Osmani i Bashkimit Demokratik për Integrim u renditi treti duke marrë 120.903 vota, ose e thënë ndryshe 13.38% të tyre. Arben Taravari, koalicionit opozitar shqiptar Vlen, i mbështetur nga vetëvendosja Albin Kurtit, mori 83.356 vota, ose 9.21%. Nëse shqiptarët do të kishin garuar me një kandidat të vetëm, ai do të kishte qenë në balotazh. Osmani e Taravari kanë marrë së bashku 204.259 vota, 23.953 vota më shumë se Pendarovski që është ende në garë. Gjithsesi, rezultati arritur nga Osmani për kreun e BDI-s Ali Ahmeti është pozitiv në krahasim me Taravarin. Raundi i dytë i presidencialeve përkon me zgjedhjet parlamentare dhe Ahmeti ka këtë mesazh. Në të gjitha komunat jemi fitimtarë, po mbi të gjitha më ka gëzuar fitoria në tetovën time. Vota e shqiptarëve pritet të ketë rol përcaktues në balotazhin e 8 majit mes Davkovës dhe Pendarovskit, së bashku me ato të tre kandidatëve të tjerë në listën e 7 pretendentëve të votimit të së mërkurës. Dalim në Kosovë, ku opozita atje ka akuzuar kryeministrin Albin Kurti për ndërhyrjen e tij në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut. Nëse kryeministri Albin Kurti nuk do të kishte ndërhyrë në zgjedhjet presidenciale, shqiptarët mund të kishin një kandidat të tyre në balotazhin për zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Ky është qendrimi i opozitës në Kosovë që akuzojnë kryeministrin Albin Kurti për përçarjen e shqiptarëve. Bën atë që din të bën mirë, të përçajnë e ndajnë, bën fushat, bën propagandë, ndotën njërin kandidat për të përfunduar megjithatë në fund me rezultat katastrofik. Për kryetaren e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çitaku,
Kurti e mori mësimin e tij për këtë ndërhyrje që e ka si model të tij. Mandatin e ka fituar për kryeministër të Kosovës, jo për sundimtar të shqiptarëve. Kjo nuk është hera e parë që Kurti ndërhyn në zgjedhje. Ai u paraqit me kandidatë dhe në zgjedhjet parlamentare të disa viteve më parë në Shqipëri, apo duke bërë fushat për partitë politike shqiptare në Malin e Zi. Presidenti i Francës Macron i ka kërkuar Bashkimit Evropian që të shkëputet nga vasaliteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Frika e shpërthimit të një konflikti të madh ushtarak në Europë, prej përshkallëzimit të luftës ruse në Ukrainë, detyroi presidentin francez Emmanuel Macron t'i bëjë Bashkimit Evropian një shkundje për zgjim. Në një fjalim në Universitetin e Sorbonës në Paris, Macron kërkoi që Europa të mos trajtohet më si vasale e Shteteve të Bashkuara. Europa duhet të tregojë se nuk është vasale e Shteteve të Bashkuara dhe di si t'u drejtohet gjithë rajoneve të tjerë të botës. Ai theksoi edhe një herë projektin e tij për një Europë më të përbashkuar dhe sovrane. Si mund të ndërtojmë suverenitetin ton pa marrë përgjegjësinë për zhvillimin e një industrie mbrojtëse europiane? Shefi Elizes kërkon dhe mbrojtjen e interesave tregtare të Europës. Nuk shkon më që ne të jemi të vetmit që respektojmë rregullat e tregtisë të shkruara para 15 vitesh, ndërsa SBA dhe Kina ti shkelin duke subvencionuar sektorët kritik. Ky zë i ngritur nga Macroni, që më parë ka kërkuar dhe dërgimin e trupave ushtarake europiane në Ukrainë, vjen pak përpara zgjedhjeve europarlamentare, ku sondazhet tregojnë se partia e tij po rrokulliset në vend të tretë në renditjen e mbështetjes popullore në Francë. Festivali Italian i Verës do të vijë në Tiranë. Vjen për herë të parë në Tiranë Festivali i Verës Merano, një traditë italiane që daton nga viti 1992. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në takimin që zhvilloi me organizatorin kryesor të këtij eventi vuri theksin te nevoja e promovimit të produkteve vendase dhe bashkëpunimi me institucionet përkatëse për ta kthyer këtë festival në një histori suksesi për Tiranën. Ne duam shumë që të fokusohemi tek produkti Made in Albania, tek agroturizmet tanë që kanë bërë një punë fantastike, do të mësoj që dhe qëllimi i qeverisë dhe i bashkisë është të promovojë maksimalisht produktet lokale. Ekspert nga e gjithë bota, prodhues të verës dhe degustues do të bëhen bashkë në aktivitetin gastronomik ndërkombëtar në 11 dhe 12 maj për të shijuar dhe vlerësuar verat, por edhe specialitetet të tjera. Shpresoj shumë që t'i injektojmë dashuri për produktet tona, edhe më shumë se sa nga Merano, që e ka kthyer në art organizimin e festivaleve të verës. Ne nuk mund të prisim. Në shenjë mirënjohje, kryetari i Bashkisë së Tiranës udhuroi organizatorëve një manual të transformimit të kryeqytetit. Kupa e kampionatit evropian është duke bërë një tur nëpër qytetet e Gjermanisë. Trofeu i Euro 2024 mbërriti në stadiumin olimpik të Berlinit si pjesë e turit që nisi në Stuttgart një muaj më parë. Kupa do të kaloj 2 ditë në Berlin përpara se të vazhdojë udhëtimin nëpër Gjermani. Turi i kupës do të përfundojë në mënyrë më 14 maj, saktësisht një muaj para ndeshjes hapëse të Euro 2024, në të cilën Gjermania do të përballet me Skocinë. Mendoj se të gjithë tani presin me padurim që më në fund të fillojë. Do të fokusohemi në të gjitha rreziqet e mundshme, duke përfshirë sulmet kibernetike dhe terroriste. Sigurisht ka rreziqe dhe ne duhet i njohim ato. Euro 2024 pritet të tërheqë 2.7 milion tifoz në stadiume dhe deri në 12 milion në pjesën tjetër të qyteteve ku do zhvillohen ndeshjet. Finalja e kampionatit do të luhet në Berlin më 14 korrik. Në Shqipëri të 51 ndeshjet do të transmetohen në TV Klan pa pagesë. Raiffeisen vjen me një tjetërisi në tregun bankar shqiptar, bëhet fjalë për prezantimin e fondit Raiffeisen Solid, i cili kanë fokus në mbështetjen e investimeve të qëndrueshme. Raiffeisen Invest prezanton për herë të parë në tregun shqiptar fondin me fokus në investime të qëndrueshme ESG, Raiffeisen Solid. Ky fond i parë i llojit të tij i licencuar në Shqipëri është një reflektim i misionit të Raiffeisen Invest për të qenë pionere në sjelljen e risive më të fundit, si dhe për të integruar konceptin e qëndrueshmërisë në politikat e investimit në treg. Fondi i qëndrueshëm Raiffeisen Solid është i pari fond furnizues që jep mundësi investitorëve të krijojnë një portofol miks aksionesh dhe obligacionesh
të cilat janë përzgjedhur duke marrë parasysh kriteret mjedisore, shoqërore dhe qeverisë. Ne lançojmë sot fondin e parë ESG duke shënuar një moment historik të rëndësishëm jo vetëm për Raiffeisen Invest Shqipëri, por për të gjithë peizazhin financiar në treg. Duke qenë lideri padyshim të tregut të fondeve të investimeve në Shqipëri me 5 fonde të prezantuara dhe mbi 90% të tregut, është sigurisht një krenari dhe frymëzim të drejtojmë klientët tashmë drejt një të ardhmeje të qëndrueshme. Mbi 85% e portofolit të këtij fondi investohet në fondin kryesor ESG në administrimin e Raiffeisen Capital Management në Vjenë. Ai është i përshtatshëm për ata individ dhe korporata të cilët janë të gatshëm të marrin përsipër një nivel risku mesatar, kanë një horizont investimi së paku 5-vjeçar për të përfituar maksimalisht nga fondi dhe mbi të gjitha duan të kontribuojnë nëpërmjet investimit të tyre në zhvillimin e qëndrueshëm. Me Raiffeisen Solid, investitorët shqiptar mund të kontribuojnë në këtë ndryshim pozitiv duke investuar në një fond që mbron vlerat e qëndrueshmërisë dhe përgjegjësinë shoqërore. Banka Procredit ka zgjeruar pranë saj me direktorin në zonën e ish bllokut përfaqësuesit të bankës. U shprehën se rësia do të jetë digitalizimi i shërbimit, duke shmangur gjithmonë e më shumë kontaktin fizik. Banka Procredit ka inauguruar degën e saj më të re në zonën e bllokut në një ceremoni të veçantë ku morën pjesë personalitete dhe përfaqësues të lartë të saj. Për drejtorin ekzekutiv të Procredit Bank në Shqipëri, Mirsad Haliti, ky është një fillim i ri që sjell një rikonceptim të bankingut përmes qasjes së digitalizimit. Ju shihni se kjo degë nuk ka arka, nuk ka arkator, edhe nuk do të ketë. Kjo më shumë se sa një degë mund të nëcuat si një cender këshillimi. I pranishëm në event ishte dhe kryetari bordit drejtues të Procredit Holding, Hubert Speshtenhauser, për të cilin inovacioni do të sjellë mbështetje dhe zhvillim të ekonomisë vendase. Kjo simbolizon për ne jo vetëm shtrirjen më të gjerë dhe më afër klientit, por edhe zgjedhjet inovative që në diferencojnë nga konkurentët tanë. Në fjallën e ti, ambasadori Gjerman në vendin ton, Karl Berger, u shprej se përshpejtimi i ritmeve të inovacionit në financë është tregues si përparimit të standardit drejt bashkimit Europian. Shqipëria është në hapat mëdhenj drejt bashkimit Europian, ndërko që zhvillimi institucioneve financiare e përshpejton këtë ritëm për mes financimit të ekonomisë. Por cila do tjetë risia e filialit të rritë Procredit Bank? Klientët kanë mundësi të vetë shërben dhe të kryen të gjitha transakcionet që ata kanë nevojë nëpërmjet një stafi të përkushtuar, këshilltarësh financiar. Nën kryetaria e Bashkisë së Tiranës, Jonida Halili, e konsideroi hapjen e degës së re të Procredit Bank në Tiranë si një lajm të mirë për kryeqytetin. Treguesi më i mirë i zhvillimit të një qyteti, treguesi më domethënës është zhvillimi i biznesit. Çdo zhvillim, çdo hapje më tepër në këtë drejtim është jo vetëm i mirëpritur, por është një kënaqësi. Procredit Bank operon prej më shumë se 25 vitesh në vendin tonë dhe është e para bank që ka sjellë në Shqipëri risi të shumta teknologjike. Duke nisur nga e premtja dhe për 3 ditë me radhë, rjeti i dyqaneve Glob do të surprizojë përsëri klientët e tij. Glob ka vendosur të surprizoj klientët me oferta dhe risi në teknologji. Për 3 ditë me radhë në datat 26 deri në 28 prill, produktet në Glob vinë me ulje për të gjitha kategoritë. Ne në Glob ju surprizojmë gjithmonë duke sjellë risi në teknologji dhe oferta në të gjitha kategoritë e produkteve. Në këto 3 ditë do të sjellim ulje deri në 69% në 420 produkte. Ofertat e këtyre 3 ditëve kanë si synim të plotësojnë kërkesat e klientëve bashkëngjitur risive më të fundit të disponueshme në treg. Siç mund të përmendim dhe frigoriferin Hisense, i cili është total në frost dhe tani në këto ditë ofertash do ta gjeni me një ulje shumë të madhe që nuk ka qenë ndonjëherë. Në kategorinë e pajisjeve të bardha mund të veçojmë lavatriçen Ecolux, e cila është në një ofertë që nuk duhet ta humbisni. Në kategorinë e pajisjeve të vogla mund të veçojmë hekurin Electrolux, i cili ka ardhur me një ulje të jashtëzakonshme. Me ulje do të gjeni edhe televizorin Hisense, i cili është 50 polç, 4K dhe me një super çmim. Glob organizon edhe shorteun më të madh të vitit që kulmon me shpalljen e fituesve më 23 maj. Për çdo blerje në Glob ju do të bëheni pjesëmarrës të shorteut për të fituar 30 bileta për në ndeshjen Itali-Shqipëri dhe 20 televizor 55 polç. Produktet në ofertë do të jenë të disponueshme online dhe në të gjithë rjetin e dyqaneve Glob në Tiranë, Durrës, Fierë, Vlorë, Sarandë, Korçë dhe Shkodër. Mirë këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.